Nderuar pjesëmarrës, familjarë të dëshmorëve bashkëqytetar, i nderuar kryetari i komunës zotëri Bashkim Ramusaj, të nderuar shoqatat e dalura nga luftra, komandant Aldyl, bujar, gaz, kryesues i asamblesë zotëri Hajdar Sutaj, komandant Fadel dhe pjesëmarrës të subjekteve politike. I kemi thënë shumë herë se pas epopesë së Jasharëve dhe asaj të Haradinajve, ne patëm fatin historik të jemi vija parë frontale ushtrisë lirimtare të Kosovës. Atëtarët që po i kujtojmë sot u takojnë dy periudhave historike. Kemi dy heronj të periudhës së pas luftës së dytë botërore, pra pjesëtarët e ballit kombëtar dhe 12 pjesëtarë dhe 12 bashkëqytetarë të UÇK-s. Vitet, dekadat do të ikin. Do të ikim edhe të gjithë ne. Për këta burra që po i kujtojmë sot, për gjithmonë do të ngelin rojet të abell dhe lirisë së shtetit tonë. Ftoj kryetarin e komunës për një fjalë rasti. Faleminderit. Të nderuara familje të dëshmorëve e martirëve të kombit, por skrenari në kohën pjesë e këtij fshati që i ka dhënë komisarisë Tivani, ndërrim për dëshmorët e kombit, ndërrim për fshat, ndërrim për vijën e parë frontale rrafshin Lugazinit çfarë Baballosi. Lavdi dëshmorëve të kombit dhe martirëve të kombit. Faleminderit për prezencën për pjesëmarrje. Minut për një minut, heshtje në shenjë ndërimi për jetën dhe veprën e herojve të kombit. Lavdi. Lavdi. Të gjithë ju që erdhet, sot të nderoni gjakun e këtyre burrave, qofshi gjithmonë të nderuar. Ju falenderoj. Lavdi.